Un tema mentalisht si thot është e qetë, se përket situata të cilën ka kaplu gjithve, ju kisha lut mirë përmbajt rregullave, më elementare, qëndroni në shtëpi, mos lëvizni, e vetëm mënyrë për me parandalu virusin është nëse ne nuk lëvizim. Nëse qëndrojmë në shtëpi, virusi izolohet, do të kemi më pak të smurë, do të kemi më pak fatalitet dhe situata shumë më shpejt epidemiologjike do të përmirësohet. Përndryshe, nëse vazhdojmë të lëvizim, na rrezikojmë jo vetëm, po edhe të tjerët. Situatën po shohim më afër, në Itali, Gjermani, Spanjë. 650 të vdekur vetëm sot në Itali, që ka një sistem superior. Ju e dini sistemi të nasi është, çfarë kapacitete ka, që nuk ka nevojë ma shumë e folë, vetëm për mbanjen rregullave kryesore, qëndroni në shtëpi, mos lëvizni. Higjiena e dhurve dhe përcillni kërkesat, do të thonë lajmet, cilat kërkohet nga popullata më elementare. Qëndroni në shtëpi, mos lëvizni.